nisi usajdimi duke përkrahur qeverinë dhe popullin e Kosovës në diversifikimin e burimeve të energjisë në Kosovë, në krijimin e kushteve për investime dhe në përdorimin më eficient të energjisë. Përveçërisë Kosovës, po ashtu jemi duke punuar drejt për drejtë me zërin e regulatorit energjisë si entitet rregullues i sektorit. Po ashtu jemi duke punuar edhe drejt për drejtë me sektorin privat, qoftë nëpërmes përkrahjes së instaluesve të stabilimenteve energjetike, por edhe me sistemin bankar, në mënyrë që të krijojmë kushte më të mira për financimin e investimeve në sektorin e burimeve të ripërtesshme të energjisë në Kosovë.